Në godinat që ngren krye si fantazmat të së shkuarës, ka mbetur vetëm një që zhurmon ende. Bardha ish punoj se vjetër e kombinatit e ka pasur aq të vështirë të ndahet me atë vend, sa i ka kushtuar të gjithë jetën. Ajo bashkë me të birin përpiqen të vijojnë traditën, duke mos ju ndarë për asnjë moment tekstilit. Ishte një vërtet një vend ku punoheshe, shploheshe dhe ndiheshe mirë. Unë kam punuar mbasi më rovë shpëllu një bitë, dhe kam qenë laborante, një ore, dhe bitë në stafore të holo. Pas taj, fati deshi që të sëri rrugët e mija të qoni e prap në kombinat, sepse unë u përpesha që eksperiencë që kësha këtuar dhe në të ko, të vje në shërbim të familje, dhe kanë nërtuar një repartër dhe në qëfësie, edhe këto repartër e bërë pikërish në kombinat. Për këtë arsye, domethënë të këtyre problemeve që ka ky sektor në këtë periudhë, shohim që ka shumë mungesa, shumë vështirësi për të gjetur punëtor. Dhe si duket ka ardhur koha që të kalojmë në një stad tjetër, domethënë punëtorët e kombinatit i shikojmë domethënë jo tamam ato vendalitë që kanë qenë, por që ato të rrethinave që fillojnë dinë më shumë. Edhe ku në shikojmë të përsin që të përsojmë dhe më të me të ardhën nga jashtetit, sepse shohim që ata janë më ofrojnë më kolaj se sa mund të gjesh përsa më brëmë në një të vëndit. Në te për nga Bangladeshi. Me gjithë se vitet ka necur, ajo është përpjekur ta kthej për herë kokën pas. Të nga fillimet e mija që kam të përpjekur punë në kombinat, gjithë mundit të një dhe mija i kaloj më shoqet e mija në kombinat. Po kështu ditëlindjet e mia dhe gjithashtu dhe ditëlindjet e shoqeve punëtorëve të mia i bëjmë bashkë. Gjithmonë.